si që keni marrë vesh prej disa ditë, si që keni marrë vesh prej disa ditë, Partia Demokratike ka filluar përzgjedhjen e kandidaturave për fajsues të vet politik, si në pushtetin qendror, ashtu edhe në pushtetin lokal. Sot është dita që Dega Shkodër të përzgjedh kandidaturat për pushtetin qendror dhe atë lokal. Antarësia e qytetit të Shkodrës është rreth 6000 anëtarë që janë të listuar në listat e Partisë Demokratike. Kështu që procesi filloi siç e pat edhe vetë në orën 10 dhe do të vazhdojë deri në orën 18:00. Direkt pas procesit do të zhvillohet numërimi i të gjithë votuesve dhe do të deklarohet vullneti i tyre për secilin prej kandidaturave. Është hera parë që në Partinë Demokratike në 30 vite e pluralizëm, është hera parë që zhvillohet kjo mënyrë përzgjedhjet nga antarësia e Partisë Demokratike. Është, domethënë, kjo është njerësi për Partinë Demokratike. Cilia Partisë Demokratike në Tiranë ka kërkuar në këtë proces që të mos ketë asnjë ndërhyrje për sugjeruar emra që duan përjashtuar apo të ketë dobime në rast. Ju me informacionin që keni, është respektuar apo keni ky kush i kërkuar nga Partia Demokratike dhe zoti Pashë? Profesor Berisha. Nga kryesia DEKS pa përjashtim është ruajtur kë rregull, pa përjashtim është ruajtur kë rregull. Mund në është në një prej kandidatëve edhe mund të kënë pas në një gjatë vogël, por se i cilin nga kandidatët, nëse merret me selektimin, nëse merret me këtë pushat, do të ketë edhe penalitetet e tia mësë marimi të aktivitetit. Kështu që është në lume, si prej strukturave të Partisë Demokratike, si prej kandidatëve, të merren me fushat, pasi kjo nuk është një fushat me kundërshtarit, por kjo është një fushat që lehet në dorë të lirë antarësisë së Partisë Demokratike që të përzgjedh kandidaturat më të mira. Është lista më e mirë apo ka pasur ndonjë mbetje? Për mendimin tim, kjo është lista më e mirë. Kjo është lista më e mirë që jashtë përzgjedh për momentin, pavarësisht noshta mund të kenë edhe hatërmetje për një personi që ka pasur dëshirën se ka menduar se do të jetë në këtë listë, por në këtë listë, siç e dini, është marrë një komision për një muaj të gjys për përzgjedhjen e këtyre kandidaturave. Ishte vetëm një përfunduar kundër ata me cilë do të bashkëpunoni nesër në fushatë të pamë që kishit një votim gjatë pra. Po normal është shumë e vështirë, pasi noshta unë dëshirën time do të kisha qef të ishin të gjithë kjo përfaqësi të mos të selektohej asnjëri prej tyre, që nga i pari deri te i fundit, por njëri në momentet të caktume edhe të dërzoj noshta edhe fletën bardhë ose të mos shprej asë një kontestim duket si kur në këthën edhe mrapa. Kështu që njëri ose se cili nga votus është i lirë të shprej vullnetin e ti. A është koha pikërisht sot për të votuar kundër njëri tjetri dhe a nuk jo një konflikt duke qënë se sfida e madhe është me 25 prillit do të kejtë një konkurim me palë tjetër. Është e drejtë kjo mënyrë? Absolutisht kjo nuk fut kur fuar konfliktin, pasi kjo është një gorë mërëna vetit edhe nuk ka asë një problem në lidhe me atë qaflitit. Që që në fund të gorës, në fund të ditës, ne e nga për një qëllim. Ne edhe se cili nga antarë të Partisë Demokratike, ka një detyrë që të përzjell kandidaturat më të mira, që nesër, kur të dalin në mbarë opinionin publik, të ketë me keme dalë edhe të jenë përfajsu sa më të mirë të popullit të Shkodrës. Në të qatë të dhe të nëse nesër, në realizimin e listës përfunditare, në të dhe që i shkojnë Partisë Demokratike, do të ketë si që ka bogur para 4 vitesh, e marë surpriz që nuk kanë qënë pjesë e këti proces. A të kishtë e minuar një gjitha të shkojnë të nëmë? Ashtë e pa mujtër që të nëmë një gjitha tjilë. Pasi, si që thash edhe në fillim, ashtë hera parë që Partia Demokratike ka fut këtë demokraci mërëna strukturat Partisë Demokratike mërëna vojtë të sajë.